Po, po ti burimi parashikon një situatë më të acaruar, apo është gjithçka ashtu siç ndoshta e përshkruan Rama, që është gjitha për show brenda për brenda Serbisë? Unë shoh një situatë më të acaruar nëse SBA-s ose NATO nuk shprehen, ose KFOR nuk shprehen, nuk e kuptoj këtë mëmecëri të kancelerive perëndimore mbi atë çka ndodhi në kufi këtë weekend. Ishte i pa imagjinueshme, po më vjen ende në mendje konflikti me Serbisë, Bosnjës dhe Kroacisë, më vjen në mendje Srebrenica, më vjen në mendje Sarajevo, jemi akoma larg, po të vim prapë sot në 2021 në këtë imazhe të tmerrshme, është një skandal, është një turp. Duhet që Serbisë i tregojnë dhëmbët. Se kuptoj sot kjecin e dhe njerë të SBA-ve. Ka thirur Kurtin në SBA-sh, një takim i imaginu për para, për nuk mund të rjetë Serbia kështu, pa u dënuar të pakën diplomatikisht në për mesaje. U dhanë mesaje ku kërkohesh edhe Kosovës dhe Serbisë të kjecoshin, po Serbia po të regon luft, po të regon dhëmbë. Në Francë, për shembull, sigurisht patëm dy vjet, e ndoqët, jene këverdët. Dhe kishte një diskurs të politikanit, të Macronit, kur thoshe, kinë drejt të ankojeni, por jo me dhunë, se i dhunë flakën hakut rjupit, dhunëra së pranojë kur, dhe kjo gjithë duhe shëthëm të ditë, edhe ramë duhe të shëthëm të ditë, ka, s'ka, mos ma veshje, por jo me dhunë, jo me tanke, pam, imajt dhe tankeve që shonë në kufi, pam,